بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ثم أما بعد Të gjitha lavdit, falëndërimet janë vetëm për Zotin ton, Allahun Gjelle Gjelalu. Allahun e falëndërojmë për e ti falë dhe udhëzime kërkojmë dërsa salavatet dhe salamet për shëndetjet më të mira dhe të plota me pejgamberin ton të dashur Muhammedin alaihi salatu wassalam, shokëve të ti, familjes të ti dhe çdo muslimani cili e ndjek rrugën e ti më të mira deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të nderuar xhamatlindët, të ndajmë disa minuta para hutbës së xhumas, që shfletojmë nga libri Zotit, nga suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të shëshruara me komentet dhe djetarëve të muslimanë. Do të vazhdojmë në vargun që e filluam para gjumasë kaluar, dhe ajo është qështja e gjikimit të islamit dhe prerja e islamit mbi muzikën dhe instrumentet muzikore. Pra e pamë në disa prej ligjeratave se ajetet e Zotit në Kur'an, komentet e djetarve të muslimanëve duke filluar nga sahabët e pejgamberit alayhi salatu wassalam, e disa prej komenteve të pejgamberit alayhi salatu wassalam, se Kur'ani Allahu xhelle xhelaluhu ka prerë se muzika është haram, instrumentet muzikore janë haram, me përjashtime shumë të vogla siç e përmendëm, përveç defit pa hekur, përveç hekurit, përveç defit pa hekur, në situatë të izoluar brenda grave, duke mos përdor fjalë të liga. Të gjitha instrumentet tjera kanë gjikuar dietarët e muslimanëve se ato janë haram. Sot me lejnë Allahu Gjile Gjelalu do të përmendim fjalë të drejtë për drejta nga Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, të cilat e bëjnë edhe më të qartë çështjen e muzikës. Pra do të shohim fjalë të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam se si ai e trajtoi muzikën dhe si e trajtoi çështjen muzikore. Dhe përmendëm se muzika nuk është haram i lehtë, siç mendojnë disa prej njerëzve, sepse ne duhet humbim kohë me çështjen e muzikës. Muzika e prish zemrën. Muzika e prish burrërinë. Muzika e prish familjen. Muzika e prish burrë me gruaje. Muzika ka shkatruar vende dhe qytete. Muzika është bërë shkak, që do ta shohim nga fjalët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, shkak për zbritjen e azapit të Allahu xhelle xhelalu. Dhe muzika është çështje e cila nëse ta merr zemrën, është çështje e vështirë për t'u larguar pos me lejen e Zotit subhanahu wa taala. Ana do të shohim me lejen Allahu te bareke wa taala hadithe nga pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam si e trajtoi ai muzikën. Dhe neve duhet ta marrim fjalën e Muhamedit alayhi salatu wassalam në majën më të lartë të konsideratës, dhe pas gjykimit të tij s'ka më gjykim. Pas gjykimit të tij s'ka më dikush gjykim. Ata kjo është ajo që duhet muslimanët ta kenë parasysh. Hadithet e Muhamedit alayhi salatu wassalam janë të shumta. Bazamenti i këtyre haditheve mbi muzikën është hadithi që e ka nxjerrë Imam Buhariu, të cilin e përmendëm në xheratën e xhumas të para kaluar, ku Muhamedi alayhi salatu wassalam ka përmend se umeti i vet do ta bën halal muzikën, një pjesë e umetit. Andaj tha alayhi salatu wassalam, hadithin që e ka nxjerr Imam Buhariu nga Ebu Malik al-Ash'ari radhiyallahu an, se e ka dëgjuar pejgamberin sallallahu alayhi wasallam duke thënë: "La yakunanna min ummati qaumun yastahilluna al-hirra wal-harira wal-khamra wal-ma'azif." Ka thënë alayhi salatu wassalam, do të ketë një grup i umetit tim, pra do të përkatësohen në islam, do të jenë prej umetit Muhamedit alayhi salatu wassalam, ata do ta bëjnë halal zinan, do ta bëjnë halal mëndafshin, do ta bëjnë halal rakin dhe do t'i bëjnë halal instrumentet muzikore, veglat muzikore. Thot alayhi salatu wassalam, dhe do të zbresin disa prej njerëzve në një prej kodrave të vendeve të tokës, derisa ata
po janë duke u argëtuar dhe duke ndejt në pallatet e tyre në përkodra, ju vjen një fukara për me kërkue nevojën e vet. E ata si lloj talli i thojnë hajde nesër. I thojnë fukaras hajde kalon nesër, nga se janë të zbavit e kështu më radhë. Thot alehi salatu e selam, fe ju bejitu humullahu wa jadau l'aleme. Thot Allahu a zbret atyre ndëshkimin natën dhe u a vendos kodrat bikryje. Dhe u a vendos kodrat bikryje të tëre. Wa jem sehu a kharine kiradeten wa khanazira ila jomil qiyama. Thot alehi salatu e selam, dhe shumë prej tëre do t'i shndron në derra dhe majmuna, dhe kështu do të ndodhë deri në ditën e kiametit. Kjo është hadithi i parë që e kanë dhirë djetarët nga pejgamberi jonë sallallahu alaihi wasallam. Dhe përmendëm se argumentimi me këtë hadith, argumentimi me këtë hadith është e fjale Muhammedit alaihi salatu wassalam, yastahillune, e bëjnë halal. Nuk mund të përmendët termi e bëjnë halal për halalin. Nuk mund është me thanë ti e ka bo halal ujin, halal u kanë. Së mund është me thanë e ka bo halal martesën, halal u kanë. Andaj fjale Muhammed a.s. do të bëjnë halal, kanë thanë djetarët e muslimanve, se kjo argumenton se që do të përmendurat janë haram. Ata do të vinë dhe do ti, dhe do ti bëjnë halal. Gjithashtu fjale Muhammed a.s. do ti ndëshkon Allah u të zbavit, argumenton se ata janë duke bo gjuna. Si kur të ishin të bo se vap, s'kish pas logik me thanë do t'i ndëshkon Allahu subhanahu wa ta'ala. Kjo është hadithi i parë që kanë dhirë djetarë nga pejgamberi jonë sallallahu alaihi wasallam. Hadithin e dytë që kanë dhirë imam Ibn Maja nga pejgamberi jonë sallallahu alaihi wasallam, gjithashtu nga Ebi Malik el Eshari, thotë e kam dëgjuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke thanë la yashrabanna nasu min ummati al-khamra. Ka thënë alayhi salatu wassalam, një grup e umetit tim do ta pinë rakin. Kjo do ta pinë rakin nuk është për sahabët, se sahabët e kanë pirë rakin para se mu bë haram. Kur o bë haram, s'kan pirë më rakin. Por këtu është për qëllim, kanë dhënë dietarët më vonë, ka kiameti. Apo kur të fillojnë me i diskutu dyshimet, apo kur të fillojnë me mos mi morë tekstet e Zotit në konsiderat, do të apin rakin. Thot për nga mërë alai salatu selam, por nuk do t'i thojnë raki. Mendojnë të mjerët se nëse si thu raki, ajo bëhet tjetër. Par jo s'bëhet tjetër. Thot alai salatu selam, do t'u androjnë emrat. Se, si thot raki, po i thot verë, i thot pije freskuse, i thot lëngi shpirtit, e kështu më ratë. Ju zefu ala ruuzihim bil me azif. Thot sallallahu alaihi wasallam, derisa janë tupi i raki, dikush ju rinë kam me instrumente dhe ju banë muzik. Dersa ata janë tupi ullë të raki, dikush ju banë me instrumente muzik mbi kokat të tëre. Thot alaihi sallatu wasallam, ju rinë kokë. Dhe kjo është e njohur të ata të cilët dëgjojnë muzik dhe pinë raki, se asaj që ka i thojnë muzike gjallë, e cila i ban të dekt komplet ata. Muzike gjallë, pra nuk është duke u përcjell me kompjuter, por është duke kënduar njeriu gjallë aty. Dhe duke është duke i përdor veglat muzikore të drejtë për drejta. Kështu e ka përshkruajt Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Wal mughanniyat, dhe urin këngëtarët mbi kokat e tyre. Pin raki, instrumentet për mikrye, dhe këngëtarët u sillën vërdall. Dhe kjo ndodh në këtë detalj që e ka përshkruajt Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Thot alaihi salatu wassalam, yakhsifu Allahu bihim al-ardha wa yaj'alu minhum al-qirada wal-khanazir. Këta njerëz Allahu do t'ua shemb tokën. Dhe kur jemi te shembja e tokës, kanë filluar alarmet e mëdhoja nëpër glob nga njohësit e çështjes, se ka me pas shembje të tokës nga vërshimet të shumta. Ajo që ka ato e quajnë ndryshimi klimës globale, kanë për qëllim çfarë? Kanë për qëllim mos stabilitetin e motit në dunjë. Pra do të ketë shregullime. Dhe për të gjitha ka paralajmëruar Muhamedi sallallahu
alaihi wasallam, dhe kjo nuk bëhet pos nga gjunahat e njerëzve. Thot pejgamberi alaihi salatu wasalam, disa prej tyre u ashafit tokën, e disa prej tyre i bën majmuna dhe dera. Majmuna dhe dera. Dhe këto nuk janë fjalët tona, këto janë fjalët më të mirit për njerëzve Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Kjo është ajo që kanë përmendur dietarët nga fjalët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Hadith tjetër nga pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam, të cilin e ka transmetuar Imam Ibn Maja dhe Ibn Abi Dunya në librin e tij Dhammul Malahi, nga Sahel Ibn Sa'd As-Sa'idi radhiyallahu an, shok i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, thotë: kam dëgjuar Muhamedin alaihi salatu wasallam duke thënë: yakunu fi ummati khasfun wa qadhfun wa maskh. Ka thënë alaihi salatu wasallam, do të ketë në umetin tem një khasf, përmbysje të tokës, çelë toka dhe zhytë njerëz nda me gjithë shtëpia. Dhe kjo ka ndodhur në histori shumë. O shafit komplet vendi, këtë mahalla. Dhe frik ka pas në për shumë për e vendeve, shafitit të tokës, komplet mahala ka imrejna në tokë. Dhe kjo nuk është e çuditshme edhe në aspektin shkencor, nga se janë gjërat të njohura të cilat paraqiten në përbot. Thot alaihi salatu wasalam, dhe do të ketë gjuajtje me gur nga qielli. Apo? Dhe a nuk ishte para disa ditve, edhe para shumë disa ditve të tjera, gjuajtje me gur? Ai guri që zbret pak, që ty vesh ta thënë dritarën, ai guri i vogël bëhet i madh. Thot alaihi salatu wasalam, wa qadhfun, dhe do të ketë gjuajtje, na i thojna kokriz, në shenjë shpresë. Po ai kokriz i vogël mundet mu bëhet kokrë e madhe, edhe me mor shpijat me veti. E lusim Allahun që Allahut na trajton me rahmetin e tij, ya rabbel alamin. Thot alaihi salatu wasalam, dhe do të ketë mesh. Mesh do më dhanë me të këthi Allahun nga syreti që ka e kinë syret tjetër, që shka ardë majmuna dhe dera. Zotë e nëruj, kile ja Rasul Allah, dikush prej të pranishmeve i tha: o i dërguar i Allahut, meta, kur ka më ndodhë kjo gjuajtje, shembje, shëndrim të syreteve, fotografive të njerëzve, kur ka më ndodhë kjo ja Rasul Allah? Qka tha alaihi salatu wasalam? Tha alaihi salatu wasalam, idha dhaharatil maazifu, kur dalin publik veglat muzikore, kur dalin publik veglat muzikore, wal qajnatu, edhe këngëtarët, wal qajnatu, do të këndojnë këngëtarët. Dhe sot në nivelin botëror, njerëzit më të njohur në botë, cilat janë këngëtarë. Ti në Amerikë, e në Indi, e në Rusi, mund është më smjadit emrin kryetarit, kur kush kur gja nuk të thot. Ama nëse hinë në mesin e të rive dhe të rejave, Zoti u zovë të gjitha ta, nëse hinë dhe i dëgjon debatet e tyre, nëse hinë dhe i shqipkon komentet e tyre në për rjetët sociale, do të shqipë se të ta nuk o marrë me ditë cëllja kryetar, punë madhe. Ama me bati më smjadit në Amerikë, cilët janë këngtarët më të famshëm, ti e pravëmbetur. Ja ba, edhe në vendin e vetë, nuk ko problem ti mos me dit çka do ko prej vendit tanë. A më qyshtja, se nje këtë këngtarina, pra mos me njof këngtarin sot mbot të të rrit dhe të rejat, fatkecisht është mjerim. O ti e mas, se nje këta, jo veç me njof, me dit shumë për ta. Andaj ti e gjenë për shemull se si e për qjel një këngtar të andaj oqeanit, Teksasit, Kinës, të Japanit, për çfarë arsye? Se ka thënë alaihi salatu wasalam, do të shfaqet publik me të madhe. Kjo është koha kur ndodh kjo, siç është përgjigj Muhamedi alaihi salatu wasalam, dhe do të shfaqen këngëtare. Dhe do të shfaqen këngëtare. Pastaj ka thënë wastuhillatil khamru, dhe bëhet halal rakia në atë vakt. Dhe të bëhet halal. Dhe sot rakia në botë është sendi më i përpunuar nga gjitha gjërat. Sot në botë kur dojnë dikan me enderu, ja qesin do raki.
Edhe i thonë kjo rakijo, kështu kështu e përpunume në filan venin, në kaçko e kështu me radhë. Kitë kjo për ta madhruë. Nëse nëse e jep një langë halal, nuk logaritet e madhe. Nuk logaritet e madhe. Kjo është hadith nga hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu këtë hadith e ka transmetuar edhe Imran ibn Husein nga shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Hadith tjetër nga Muhamedi alaihi salatu wasalam mbi çështjet e instrumenteve muzikore, dhe hadithet e Muhamedit sa janë shumëta mbi çështjet e hadithet e muzikës dhe instrumenteve muzikore. Disa prej tyre janë të lidhura drejt për drejt me muzikën, e disa prej tyre janë paralajmërimet që do të ndodhin para kiametit. Si do të ndryshon gjendja e njerëzve? Duke qenë nga normalja, do të bëhet një normale. Dhe më interesant se kjo, a diçka është? Kanë thënë disa prej dietarëve, më interesant se kjo cila është, mushfaq tërë ky jahiliet mas ardhes islamit. Pra të e pas Kur'anin, të e pas hadithin e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, të i pas shpjegimet të dietarëve, njerëzit shkojnë gjojnë muzikë. E ka librin e Zotit për para, i ka hadithet e mamesan për para, ka djetar, ka hoxalar, ka hafëzlar, ka njerës të urt, shkoj njerëzit je për mas këngtarve. Dhe ti është e qudiqme se si je për mas tëre. Për gjërat kota, ti nëse i shpjegon sa dush dije, si vjen interesant, aja reciton disa strofa, kote kote ja për sërit, nuk i bat bajat. A nuk o kjo realiteti jonë? A nuk ka realiteti jonë se gjematlit, jo vetë gjamin tonë, shumë prej gjamijave që shkazojnë plët pjot gjallarëve, i munon 2-3 minuta mi ik ligjerat a shtes, tu ka zu hadithe, i qonë hund për pjet, i qonë të majt tas ndjath, tas i shlong dritat e gata, munohet me kalzuaj diçka. Por se, a i këngtarve ju thot, kënoj edhe nja, kënoj, redhe pak, redhe një sahat, pse? Sepse ja ka morë zemën harami. Andaj na duhet ta lusim bashkarisht Allahu xhallahu ala, Allahu mi pastru zemrat tona. Kur neve nuk na duron veshi Kur'anin, e na duron veshi kan Kur'anin e shejtanit, që çojtën shumë prej sahabëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Hadithi atë se ka transmetuar Imam Ahmedi në Musnedin e tina, edhe Imam Ebu Daudi, nga Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma wa ardhahuma. Thot ka thonë me nga meri johën sallallahu aleyhi ve sellem, inna Allahe harram el khamra, wal mejsir, wal kubete, wal gubejra, wa kullu muskirin haramun. Ka thonë sallallahu aleyhi ve sellem në këtë hadith, vërtet Allahu e ka bo haram rakijën. Shiko si e ka nis, Allahu e ka bo haram rakijën. Pse ka nis me rakija për të dalë të muzika? Se njerëzit të rakija malet e pranojnë që e haram. Malet e pranojnë që e haram. Ma dje sot shkenca, dhe mjekësia ka citu dhe ka nxjerr konkludime për ndalimin e për të metat e alkoholit. Ma dje, diçka është ma interesant, se ka pas orvati në Amerikë edhe në Britani me ndalu alkoholin. Me ndalu komplet, sepse shteti ka me shkue përmbys. Mirë po, nuk kanë lanë. S'kanë lanë ndresh një të mdoj. Ka pas nga njerëzit me që mërvatje, me ndalu komplet, s'ka me pira ki. Për shfar arsye, ka thonë se na të shku huq. Ketë pijane janë bo. Dutë me nalë. Mirë po, gjithmonë shejtanat më dhoj, i kanë dalë. Kjo shka argumenton, se edhe ata shka zbesojnë në Kur'an, po e kanë shkencën, e kanë pasë rakija është ndamshme. Dhe muslasi për damet të rakijës. Rakija ka te për dame. Tësat janë të vërtetuara me Kur'an, por janë të vërtetuara era me çka? Me mjekësi. Thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, Allahu e ka bë haram rakin. Dhe Allahu e ka bë haram kumarën. Me lut kumar. Me lut lloje të cilat përfshihen bigjoz, mashtrime, manipulime, manovra për t'i vjedh dhe vjel parat e njerëzve pa hak. Pastaj ka thënë pejgamberi alayhi salatu wassalam, dhe Allahu e ka bë haram kan el kube, violinën, gitarën. Kështu e kanë komentuar disa prej dietarëve këtë hadith të pejgamberit. E disa të tjerë kanë thënë Allahu e ka bë haram el kube, e ka për qëllim zarin, çka luhet zar në lojrat e ndryshme të fatit.
Gjithashtu thot pejgamberi alayhi salatu selam, Allahu e ka bë haram el-ghubeira. El-ghubeira kanë thënë dietarët, është një lloj rakije, shumica prej dietarëve kanë thënë është birra. Është birra. Jo rakija e cila bëhet nga rushi dhe pemë të ndryshme, por është birra e cila bëhet prej dritrave e kështu me radhë. Pastaj ka thënë alayhi salatu selam, wa kullu muskirin haram. Dhe çdo send çka dejo haram. Dhe çdo send çka de është haram. Çdo lloj rakije, si të ketë lëndë materie dese, që të vëmë pian, ajo haram. Kjo është hadithi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dërsa në transmetimin e Imam Ahmedit nga Abdullah ibn Amri radhiyallahu an, thotë se e kam dëgjuar pejgamberin alayhi salatu wasalam duke thënë njëtin hadith me shtesë. Ka thënë Allahu e ka bë haram rakin, komarën, e ka bë haram birën, e ka bë haram violinën, dhe e ka bo haram Allahu Gjelle Gjelaluhu el kinnin. Qka është kinnin? Ka ndonë ose zarin, ose gitarën. Ose zarin, ose gitarën. Kjo është hadithi pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem. Hadith tjetër, të cilë e ka transmituar Imam Tirmidhiu. Me gjithë se hadithi është i dobet, por djetarët e muslimarëve kanë thënë hadithi përshkrua në detal gjendjen tonë. Hadithin e ka transmituar Tirmidhiu dhe mjafton Imam Tirmidhiu që e ka transmituar në përmbledhen e haditheve të ti në librin e ti të famshëm të haditheve pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Nga Ebi Hurajra radhiyallahu an, thotë e kam dëgjuar pejgamberin ton sallallahu alajhi wasallam duke thënë: "Idha tukhidha al-fay'u duwala." E tash ti dëgjoje këtë hadith edhe shloja syt pak botës. Më shiko, a tu ndodh çka ka përshkruajtur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam apo jo? Ka thënë alayhi salatu wassalam, kur të merët plaçka e luftës, të hollat e shtetit, duale me fuqi të grupeve. Ka thënë dietar, duale e i bighalebet i tawaif. E merë duale që dhe më thënë pasurit e shtetit që nëzihën, që a i qunë sot tendere, e merë një grup me fuqi. Ja u ha ki kete. Dhe gjësh ka të të shumë, ditën kur do të mirët pasuria me fuqi, ta merë një grup, i merë 5 miliard, 5 milion, ju tjerë dhët, mani këto, sa me ka përci ditën. E para, e dita, wal emanetu mëgneme, ka thënë alai salat dhe salam, dhe atë ditë kur amanetit do të shifët fitim. Ka thënë djetarë, që shmirët amanetit fitim? Ka thënë për shemull, një njeri i beson një tjetërit. Thot, ma i vla që të parë e amanet. Aje kesh përdorë. Thot, po, ma vonë, i merë parët, thot, po mduën mu, edhe i përdorë. Edhe i thot, këtira si kam mo. Aje kalan amanet. Amanet jo i madhë. Amanet jo i madhë. Andaj ka thonë alej salat dhe selam, atë ditë kur amanetit do të shifët fitim. I thot, lemi muë, pas e ja përdorë. I thot, lemi materialin muë, pas e ja kesh përdorë. Thot, alej salat dhe selam, u e zeketu më grame. Dhe ditën kur zeqati njerëz do ta shohin rëndes. Pse më dhan thot zeqat? Kush e ka bëu këtë zeqat? Pse 2.5? Ndërsa ja merr shteti tatimin zguxon me vozo. E paguën bukën pin 10 dinar, 40 dinar. S'është problem ajo. Në çdo sa që e paguina prej bukës deri te majstrajta, këtë me tatim shkon ajo. Këtë me TVSH. Me tatimin i cili i shkon shtetit. Ama kur kush nuk ban za, ma zgudzon me baza. Po kur i thuti pasanikve, dush me dhanë 2.5. Pse me dhanë? Shumë ranë, apo shdo vjetë, a dhe tash, a ke që do të... Qka kjo? Shifët mëgram. Mëgram ka dhanë djetarë kure me zorë. Me zorë e banë punën e islamit. Dërsa punë të tjera i banë me të letë. Thotë alej salatu e selam, wa tu ullime li gajri din. A dit kur do të mësohet jo për fe, do të mësohet për me qitë qalom, do të mësohet për me kadu se o më i mad, do të mësohet për me qitë fëdullok. Ekshtë më rar. Wa ata arregjullu mra e te, ka thënë alej salat e selam. Dhe a dit kur burri i bindet pa kusht grezve, nuk ka kanë kur kjo në dunja, në gjendje normale, burri mi u bindë grujës. Ajo me odhejt. Shka thoi ajo? Zguzon. Dhe kjo sot ndodh. Kjo sot ndodh.
Aja ka veç emrin burr, edhe fizikën, strukturën, vendimet, mendimet, gjykimet, lëvizet, ketë ajo ja hec. Shko që aty, mos shko që aty. Pse ke shku që aty? Ekshtu më ratë. Qka thot Alehi Salat dhe Selam, atë ditë kur burri i bindet grujës. Allahu asë një grujës e ka po për nga barë. Qa ka zonë Allahu me këta? Zguzon gruja me udheq. Zguzon gruja me udheq. Dërsa ka thonë Alehi Salat dhe Selam hadith, Allahu ja ka shkruj dështimin një venit qka grujën e banë të parin. Një shpi, një ven, një mahal, si ta qese grujën të parën, ka thonë Alehi Salat dhe Selam, Allahu ja ka shkrujt me shku prapë. Apo, për çfarë arsye? Allah asë një gruje se ka po pengamber. Ketë pengamber të janë burra. Për çfarë arsye? Qështu e ka falë Allah u gjellë gjellalu këtë ndarje. Thotë Alehi Salat dhe Selam, wa akka umme, i bindët grujës e shkel nanën. Me gjithë se të dhijat janë gra. Ama kështu o gjahileti. Kështu o gjahileti. I thotë nanën shuj pëshele gojës e dismervesh. A grujës thotë të lumë goja. Kjo nuk shkon kështu. Nuk shkon kjo kështu. Nëse i bindës një anës, bindu dhe tjetër. Cile ama më përpërsore? Nana. Apo, kur e thotë të vërtetën. Mirë po shka do të Alehi Salat Selam. A i bindet grujës, a dhe ka dhënë shumë prej detarve. As logika se rokë këtu. As logika se rokë. Se qatë grujës ka i të nguhet, anan. E fëmijëve tu. Kjo nana jote, anana jote, po. Si ka mundësi mi u bindë grujës, ananës mës mi u bindë. Thotë Alehi Salat Selam. Wa edne sadika. Nuk i bindet nanës, a i bindet shokit dhe afron nga të. Apo, i ven mare, mi pa me dosat të vetë në nënë vetë. Jo, turpi madhë. Turpi madhë. Apo, kur të rrim e shokit të vetë, e në nëshmon në nënë vetë. Dhe sa raste, sa rastit qumta. E shkel në nënë vetë, e shkel babën e vetë. Pse? Se kja të nejtë me dosat të vetë. Ato dosat të vetë, në bëva ki kita në alfabeta janë. Shka problem, kja me dosta. Ki ka hi në labirinte që si mërvesh kërkush. Apo, edhe qeshin dhe zgërdhinjët. Që si mësë më konë normal. Thot Alehi Salat dhe Selam. Wa aksa e ba. Dhe i thot babës rri lark. Babës vet i thot rri lark, ti mësë më afron ngat. A shokve vet i thot rri me ngat me muë. Thot Alehi Salat dhe Selam. Wa dhaharatil esuatu fil mesajit. Dhe atë ditë do të ngritët zanin gjamia. Do të ngritët zanin gjamia. Nuk ka disiplin gjami. Apo, që sa vjet në alasën janë alëm zanin gjuma, gjëmët live. Në gjuma. Jo për hirë të gjamiës dhe hoqës dhe murëve, për hirë të Allahu Gjelle Gjelalu, i cili ta ka po farz gjumaje. Ala, ende, që sa vite ka ardhë islami këtu, për mi 500 vjet, ende të mi ka zu shuji. Shuj, shuj, shuj. Me qëka të të me morë vesh? Apo? Ama i shkon atje e nëzirë një letër njëftim edhe shun. Si miskin. Shkon atje me morë penzijen edhe shun. Pse? Se mi japin parët. Këtu Allah u gjeja ka po farz. Mësë me fol, a i fol. A i fol. Apo? E kështu me ratë. E lusë me Allah unë që Allah të në përmison. Kur dhe të shfaqën zanat në gjami, së të të ketë disiplin në gjami. E shohëmi shumë prej rasëve. Ska në disiplin në gjami. Shkelja shëntris të gjamiës o shumë e madhe të Zoti Gjellë Gjellalu. Allah e ka bo shpijen për adhurim. Veç me nejtë në gjami, me abdes, pa fol, ki se vap. Qështë e banë këtë se vap? Tu e respektu gjamiën. Thot Alehi Salat dhe Selam, vëse dhe lë kabile të fesikuhum. A ditë kur kitë kabilen e udheqën ma i prishti i tëne. Ma i prishti i kabiles shkon për para. Apo, sikur që e shohim sot, fatkeqësisht, më të shthururit, më të pacipët, më të papërgjeshmit, më pandërgjeshmit, udhëheqin, çojnë përpara. Heqin, vendosin, gjykime bin për kanë, për këtë popullin, për këtë kabilën. Çka thot Alehi Salat dhe Selam, a ditë kur kabilën e udhëheq, më i prishti i tyre. Dëgjoje se kjo atë ndodh fije për peni. Qysh e ka përshkruajtur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam? Wa kana za'imul qawmi ardhaluhum. Dhe atë ditë kryetari popullit është më i poshtër i tyre. Gjithmonë kanë këshirë njerëzit me qitë më të madhin, më të dishmin, më burrin, më të moralshmin, më muslimanin. Sot asnjëna bi këtyre s'është shart.
sot ma materiali, ma komunisti së leja. E lusme Allahun që Allahut në drejton një rabbel alemin. Wa ukri me regjulu me khafet e shërri. Shiko që e ka përshkujt Muhammed Ali salat e salat. Ka dhënë dhe atë dit njerëzit e respektojnë një njeri, jo që e meriton me respektu, i tutën shërrit atina. A ka ma ketë se dikush me të respektu ti, jo që ti meriton respekt. As që i njeri autoritativ, as që i ndershëm, po ti tutën shërrit. Andës që shto njerëzit shloja udhën, se kisë shloja udhën. Ska ma ketë se që shtu më ka. Aj, pale sa kujton se që njerëzit mu pëpa kanë hatrin. Po jo mërë se i tutën shërrit tanë. Në ditë për ditëve Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ishte me gruin e vetë, shpinë e vetë. Po vjen një njeri prej larkë, a dinë që kanë zirë Imam Bukhariu. Dhe Muhammedi sallam prej larkë të ardha njeri, qka si tha Aishës për ata? Tha kjo, kështu, e kështu, e kështu. Kër u afrua i ngatë, filloj mi fol kadale Muhammedi sallam me qete, me dbut. Shkojaj, i tha Aishës, ja Rasulullah, a ke që ki i njeti shkam thave para se me ardhë, kështu, kështu, kështu? Po. Kurar, pse lakmove, pse për gdhele? Qka i tha Muhammed e Selam? Tha oj Ajshe, a nuk e dit ti se njerëzit me azapin matë madhë në akhiret janë ata të cilët duhet mi respektu shkaki shërrit madhë shka e kanë. Dikuj dush mi abor rafsh, pse? Po së nëhibën me tanë luft se edhe me fitu nuk të gëzën fitoria. Se së shkurkushaj. Andaj më se banë vetën si musliman me të respektu e vladiot pitutës pi autoritetit. Më se banë me të respektu shokt se ti e sharazi, se ti u hip në qafat e në me akuza, me iftiraja. Po banë njeri respektushëm për shkak devoshmëris tane, që ti mu kanë maj dopt të i tërë njërës tojnë respektoje, se e meriton ki, kjo musliman i mirë. Andaj shka dhe a.s. do të vjen një dit njërës kanë me respektu di kanë shka, për shfar? Për shfar kanë respektu? Se ka ku vetë, jo për tjetër. Apo, sa njëri respekton shumë për njerëzve autoritativ. Jo pse ato janë autoritativ në zemrën e tina. Aj sa shkoja e shan, ama i ka ku vet. E Muhammedin s.a.s. nuk e respekton një shkaku fuqisë të tina, po shkaku autoritetit të tina. Dhe ka dalim mes popularitetit dhe autoritetit. Autoritetit jo në zemrë. Me zemrë respekton. Edhe në shpikurie respekton. A popularitet, ketë kam, edhe mafiasht kam popularitet. Hëmë ato si desin i malkon nane babë dhe nane vetë e malkon. Thotë për nga mberi alai salatu e selam. Va dhaharat il kajinet. Dhe në ketë grumull shfaqen këngtarët. Shfaqen ata që këndojnë, gra. Thotë alai salatu e selam. Dhe shfaqen el meazif, instrumentet muzikore. Instrumentet muzikore. Vë shuribet il khamru. A dit pijet rakia me të madhe. A dit pijet rakia, kush ta nalë rakien? Babën se ngon, nanën se respekton. Ma i prishtin gotë, ma i shdhururi e hudheq kabilën. Njërëzit kanë aut popularitet shkaku i frikës e tyre, kush ta nalë rakien? Thot alej salat dhe selam, wa la'ane akhiru hadihil umme, e waleha. Dhe një cilësi që ka e kanë këta njërëz, funi këti umeti e malkon të parin e ati umeti. Që është o shfaqë sot. Qka ka ditë be thotaj për para atje? Aj njani dhëtë, qka ka ditë be Buanifja? Aj njani dhëtë, qka ka ditë be Ahmedi? Aj njani dhëtë, qka ka ditë be sahabët? Dullë në televizor, njëri prej tërë në emën të gjallokit me qalme, tha ata sahabët janë konë shkretin. Ja, be devi janë konë ato me deve, veç me lopë zdinë kur gja, ne jetojnë në qytet. Qka thale i salat dhe selam? Funi këti umetit e malkon të parin e ati umetit. Funi këti umetit mundohet me ndrejtë të parin. Ki kur kun si ka pun, mundohet me ndrejtë sahabën. Mundohet me ndrejtë imamat e muslimanve. Sikur që e shojmë, shan imamat e muslimanve rrjetët sociale haptazi. Haptazi. E lusë me Allahun që Allahot na gëzon me respekt nda imamave të muslimanve. Ja Rabbel Alemin. Thot Alehi Salatu e Selam. Kur të ndodhe që kjo, kje që të pun, kur të më ledhen me një vend, feljer të kibu indë dherike, rihan, hamra, wa zelzeleten, wa khasfen, wa meskhan, wa qadfen, wa ajatin të tabu, ke nidhami balin kuti asilkuhu fe të taba. Thot alej salatu selam, kur të ndodhin qëto, atër le të prisin njërzit një erë të kuqe, një frim të ashpër, që do të ashlen Allahu të bareke vë tjana, dhe le të presin tërmete, dhe le të presin shembje të tokës,
dhe letë presin këthim të ftyrave në majmuna dhe dera. Hadithet Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Dhe do të presin gjuajtje me gur nga qielli. Qielli zakonisht e zbret qijun, po nëse bëhem gjunaj shumë, zbret guri, që që shohim. Edhe pse Allah ka pak në e shumë kokriz nga rahmeti i madhë. Sa me të kalzu, shiko këtë kokrizin e vogël, ta bajt madhë. Ta bajt madhë, kitë të janë alarme nga Zotit e pare kjo e tjara. Thot për nga mërë alej salat dhe seram, dhe shenjat Zotit një pas një, si kur ruzat që i mba një pej, kur njanën prej tëre e këput, bëjnë kitë komplet. A keni pa të spit? Ato e të spit do më dhe me pa të spit, subhanallah. Ato janë ruza. A ke pa ruzën, mere që shtu këpute një fije, krejt bin rend. Thot alej salat dhe seram, do të nisin azapet e Allahot, si kur ruzat, njana shlohet, ketë vin pas. Andaj e shohemi tanina? Si ka fillu e mu shregullu e dunjaja, kur qis nuk vjen veti. E nisi me korona, dul kriz të qmimeve. Tash janë të alarmue për luftën e tretë botrore. Për shfar ashtuje? Se o këput peni, kush ka menal? Kush ka menal? Njerëzit nuk marrin mësim. Vazhdimisht thonë, ka mu bo mirë. Kujtoti që ka mu bo mirë? Ska mu bo mirë, kështu ka përnajmru Muhammed e Sram, bohu ti mirë. A ka mu bo mirë, nuk ka e puna jorë, puna e Zotit Gjellë Gjellalu. A jo që ka të ndërprejnë të keqen është, kur ti bosh i mirë, kur ti tutësh Allahot, kur unë dhe ti nuk i bajmë gjuna Allahot në tokë, Allahot e drejnë tokë në tokën, se nuk e kena kriju tokën. A asë nuk mund të menagjojmë ata, posë Allahot subhanahu vëtjarë. Kjo është hadithi pengamberit sallallahu aleyhi vësallem, dhe se në kanë gjerë imam Tirmidhiu nga pengamberi jonë sallallahu aleyhi vësallem. Hadith tjetër nga pengamberi jonë sallallahu aleyhi vësallem. Thot aleyhi salatu e selam nga Abi Horejra radhiallahu an, ka thënë aleyhi salatu e selam, jumë se khu qawmu min hadhihi l'umme fi akhiri zëman qiradatan wa khanazir. Ka thënë sallallahu aleyhi vësallem, në fundin e këti umetin, akhiru zaman, që të mund alat njës të përdorin, akhiru zaman, që të mund akhiru zaman, ku atë shku dunjoja ka funi, qka së dëtë ndodhë ati, Zotin arujt, thotë për nga mërë alej salat dhe selam, disa njerës nga kjo umet, dhe shko qka të mundon transparents, a ka dikush ma shumë që e do mua, këtë umet se Muhammed alej salat dhe selam, jo, është umet i ti. Me gjitha ta e ka kalzu të vërtetën, se kam shef. Sikur që na thojna, s'ka nevoj mi tut njerëzit. Disa njerëzit na shkruin, o gjë shumë na tut ti neve. Kushat, na nuk tut mi kërkan. Na e kalzojmë ajetet edhe fjallë dhe Muhammedi sallallahu aleyhi sallem. Po nëse ato në përmbajtjën e tëre janë friksu se të shmutut. Apo, Muhammedi sallallahu aleyhi sallem e do këtu metë ma shumë se unë dhe ti. Me gjitha ta ka kalzu e. Qiko që ka thanë, do të ketë një pjesë të këti umetit. Qëfar do të ketë? Shëndrim në dera dhe majmuna. Shëndrim në dera dhe majmuna. Ka thënë alej salat dhe selam, do të ketë këthim të ftyrave në dera dhe majmuna. I thënë dikosh, ja Rasulullah, elej se jeshëlu në en la ilaha illallah wa enne Muhammed e Rasulullah. Dikosh i tha, ja Rasulullah, këto a nuk thojnë la ilaha illallah Muhammed Rasulullah? Që kjo pjesë e umetit që ka je kapë këthimi në dera dhe majmuna, a nuk e dhoj shahadetin, a nuk janë musliman? Tha alej salat dhe selam, bela, gjithë se si, jo veç kaq, bela, wa jesumun e ju sallun, po, bile agjerojnë, falin namaz, wa jehudjun, dhe bojnë haqë. Dhe kjo është fatkeci e madhe, me agjeru, me fal namaz, me bo haqë, dhe mi bo që të punë që e ka përmen për nga mësram. Andaj shikosh ka i thënë sahabot, ja Rasulullah, kush janë këta njërës që kanë me meritu këtë dënim? As janë muslimana, sëtojnë shahadetin, po tha, këti thonë, bile falen e agjerojnë e shkojnë haqë. Tha, qil, fe me baluhum. I thënë, ja Rasulullah, qko punë atë në? Tha për nga mërë a.s. I të khadhu l-me'azife, wa t-dufufa, wa l-qajnati, fe batu ala shurbihim, wa lehuihim, fa asbahu wa qad musikhu qiradatan wa khanazira. Tha për nga mërë alejhi sallallahu alejhi wasallam, po, falen, agjerojnë, shkojnë haqbile, mirë po, dëgjoje, mirë po,
Ata i marrin instrumentet muzikore, i marrin dahirët, i marrin këngëtarët, fillojnë me pi raki, e fillojnë mu zbavit dhe mu arktue. E kur t'i gjenje sabahu, i gjenë të shëndruar në majmuna dhe dera. Qiko, gjunahet mdoja, sa që as namazi s'ka bo shefat, as agjërimi s'ka bo shefat, as haqji s'ka bo shefat. Pse? Se këto e kanë haru Allahu në Gjellegjelalu, i bojnë këto vepra teknike. Ani thot, mira mu fal, shkon gjamiti, ama dunjojnë thot, na e dinat që shjetojna. Shkon haqj, e su një thot gjallit vet, nale këtë muzik, se kamena malku Allahu Gjellegjelalu. Shkojnë në haqj, e vina së një nëllë një haram dikujna. Por çka e vizitova shpit madhet Allahu Gjellegjelalu? Por çka pe falë në namazin? Por mos me mujt mi thonë dikujt nalu? Çka tha Alehi Salatu Selam në hadith tjetër? Kini me urdhnu në të mirë dhe kini me ndalu nga e keqja. Për ndryshe, për ndryshe, kini mi qu durt ka Allahu si ja u pranën doajë. Si mos ti thuj që vladit tanë, kur ta shifsh haram, nale haramin. Kur ta shifsh bijën tanë, nale haramin. Kur ta shifsh familjen tanë, në haram, dhuj nale haramin. Nëse se banit që ta ka thonë Muhammed Alehi Salatu Selam, ju kini me ba doa. Se pranon? A jepse nuk e pranon? Sepse ne nuk e kemi kuptu thelbin e fejes. Andaj ka trasmetu Ibn Abi Dunja nga pejgamberi jonë sallallahu alaihi wasallam, se një ditë për ditëve Allah e ka shkatru një pjesë të bijve të Israilit. Edhe kur e ka qu me laqën me e shkatru atë vend, e kanë gjetë me laqët një njeri të falë me vitet të tëra. E kanë njoftë të ba namaz. Janë këthit e Zoti ka thonë një arab, ky njeri që i falë gjithë ditër, gjithë ditë banë namaz, që mi bo këtina? I ka thënë Allahu Gjele Gjelaluhu, fe bihi, fe bde u. Hajde nisja një piqatina. Nisja një azabi piqatina. Pse, tha Allahu Gjele Gjelaluhu, innehu lemjetë ma'ar vejhuhu jau men li. Që ti njeri, një ditë që ka sku që ftyra për muë, një ditë që ka sku që ftyra për harameve, ki me atë namaz habuk, ki me atë qalë me habuk, ki me atë thirës ka e banë ve, ki habuk me rokë për ata. Ama ki ishe harami, thot, puna vetë be, puna vetë aja. Qysh be puna vetë? Po për shka hi e hoqë, për shka hi e hafëz, për shka hi e haji, për shka vjen gjami, për mi thonë, aty në qka bojnë haram, harama kjo. Qka tha Allahu Gjellera, tha nisja një piqatira. Që ati si skuqet kur ftira, kur që haram. A i thot puna vetë, s'ka puna vetë, ketë janë punë, ketë janë robë Zoti Gjele Gjelalu. Andaj ketë të hadithë dhe qëfar argumentojnë? Për rrezikun e muzikës dhe instrumenteve të muzikoreve, nuk të banë shefat asë që falësh e asë që agjeron. E lusme Allahun që Allahut në drejton. E lusme Allahun që Allahut në jepë ku vetë milan haramët. E lusme Allahun të bare kjo vëtëra që Zoti jonë të bare kjo vëtëra, në mundëson që zemra tona mos të adojnë haramin. E lusme Allahun të bare kjo vëtëra që Zoti jonë të banë zemra tona të adojnë islamin. Ta dojnë Kur'anin, ta dojnë Muhammedin sallallahu aleyhi sallem. E lusme Allahun Gjelle Gjelalu që Zotë i onë të bare kjo vëtala, të rije dhe të reja t'i këthen në Islam, t'i këthen në uzzim. E lusme Allahun të bare kjo vëtala që Zotë i onë të bare kjo vëtala, tërë shëshri në musliman vë Allahu të mere me tonë, ta uzon dhe ta drejton nga Zoti Gjelle Gjelalu. Lusme Allahun te bareke ve teala, që Zoti on te bareke ve teala, musliman kudo që Allahu të ndihmon, fuqara, skamdor, nevojtar, bonjak, yetima, të veja, të gjithë Allahu te bareke ve teala, ju jap nga mëshira e vet. Edhe neve me ta e qulu qouli hadha, wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu, innahu huwal ghafurur rahim. Walhamdulillahi rabbil alamin.